Ku i merr lekët? Teja tallet me pyetjet e ndjekësve. Teja Trifoni vazhdon të mbetet vajza më e ndjekur nga programi i dashurisë dhe interesimi i ndjekësve për çdo detaj rreth saj është goxha i madh. Në një tjetër bisedë të realizuar së fundmi me ndjekësit mes shumë pyetjeve, ishte një që interesohej. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Se nga ku merr para dhe se si jeton bukuroshja. Ndjekësi e ka pyetur se ku i merr lekët, çfarë punë bën. Ajo është përgjigjur në një mënyrë epike. Mbledh ullin në Greqinë në sezon. Zoti llogaritar, i shkruan ish konkurrentja e njohur.